Rithyem bashkë në studio, miqtë të dashur, tani është koha për intervistën e fundit. Do të zhvillojmë një intervistë me drejtorin e sportit në Kujtesë, Arber Logja, ku do të flasim për ofertat e reja që i ka Kujtesa, e gjithashtu edhe kompaninë si një ndër kompanitë më të vjetra në vend. Mirëmëngjesi Arber. Mirëmëngjesi Gelina. Mirëse erdhe. Mirëse gjeta, kënaqësit jam në misionin tënd. Kënaqësi edhe për neve. Atëherë flasim pak a shumë Kujtesën, e përmendëm që është një ndër kompanitë më të vjetra në vend edhe që ofron shërbime shumë të mira për klientët. Të ndalemi pak tek Kujtesa. Kujtesa është një kompani që ka mbulur shërbime shumë të mirë në territorin e Kosovës, diku 99% të vendit kanë qasje, dhe thotë ku mund të lidhet interneti apo televizioni, varësisht se klientit cilën dëshiron. Ka ofertat ndryshme të cilat janë të dizajnuara për se cilën thot, familje dhe kushtet e tyre ekonomike. Mbi gjitha tash është kompletu edhe kjo lista e të gjitha sporteve, ku njerëzit kanë interesin më të malë për të parë në televizionet e tyre, në gjarjet më të mëlla sportive, të cilat paka shumë 99% mund t'i gjenë në televizionet e tyre për mes Kujtesës. Përveç tjera është lojaliteti i klientit ndaj Kujtesës ka qenë me të vërtet për të vlerësuar lartë. Shumica klientëve nuk duan të ndryshojnë Kujtesën, kjo për shkak të një lidhshmërie ndoshta edhe që e mi të part e ka një farqasje më melankolike, dhe shërbimet të cilat i kemi ofruar gjithmonë kanë qenë cilësore dhe mundohemi që t'i rrim afër klientit, të ndëgjojmë idet e tyre dhe krejt ato se çfarë ata duan t'i kenë. Dhe pak a shumë duke parë këto, kemi mbritur tani në këtë pikën që mund të ofrojmë gjithçka çfarë dëshiron klienti për ta pasur në shtëpinë e vet. Nga shpejtësia e internetit e deri te secili kanal i mund shumë që ati i pëlqen për ta parë mund ta gjenë në pakot të cilat i ofron Kujtesa. Çka e dallon Kujtesën prej platformave tjera? Kujtesa realisht, përveç që është qasja më e lehtë, më e shpejtë në lidhje që mund ta bëjnë, mund literalisht në çdo cep të vendit, nëse bën kontratën për një kohë shumë të shkurtër do të vijë ekipi për ta lidhur atë. Tjetra është që shërbimet janë cilësore dhe suporti është i kënaqshëm, rast se kanë nevojë për të, le të themi, nëse kanë ndonjë problem teknik apo diçka tjetër, do të kenë një përkrahje teknike shumë të mirë. Tjetra janë disa pakot të ndryshme, të cilat janë varësisht prej dëshirës dhe mundësive ekonomike të klientit. Mbi gjitha, Kujtesën e dallon shpejtësia e internetit, e dallon thot kanalet të cilat mund t'i shohin, është një listë e plot, dikon mbi 300 kanale në pakon full, të cilat tash edhe ka një zbritje nga 34 € gjys, tash është në 29 € gjys, mund të marrin dy receiver, qasja shpejt, dhe mund të shohin gjithçka në televizionet e tyre. Këto janë disa nga veçoritë që e dallojnë Kujtesën nga konkurenca në treg. Gjithashtu lojaliteti i klientit e ka kuptuar këtë dhe na ka qëndruar besnik që nga fillimi, nga rritja mesatare edhe tani për të bërë një nga kompanitë jo vetëm më serioze, por edhe më cilësore që ofrojnë në shërbimet e internetit dhe të televizionit në Kosovë. Po, çka ofron Kujtesa sot për klientët e vet? Po e përmend që ndër vite ka pas shumë oferta, ndërkaq flasim edhe sot çka ofron. Do të fokusohesh ndoshta te ekspertiza ime sporti. Janë mbi 40 liga sportive. Kujtesa vazhdimisht është munduar të ofrojë disa liga në veçantë përmes kanaleve kë sportit, siç është La Liga, liga spanjolle që ka një interes të jashtëzakonshëm në vend, duke ditur që kemi dy fanbaza shumë të mëdha të Realit, Barcelonës, dhe tani edhe kemi shumë shqiptar që luajnë aty, një ndërtasht edhe sulmuesi i Kosovës Vedat Muriqi, që është një futbollist me shumë rëndësi te Mallorca dhe që ka bërë diferencën tash e dy vitet e ky klub. Mund të them gjithashtu që basketbolli është i mbuluar tërësisht. Të gjitha ndeshjet e basketbollit kosovar, Euroligës, NBA mund t'i shohin përmes kanaleve të cilat i gjejnë të sportit në Kujtesa. Për shembull, kemi disa liga që ndër vite i kemi dhënë vetëm ne ekskluzivisht, siç është La Liga, Liga është Euroliga në basketbol, tashmë Liga e Kosovës së fundmi, jemi të parët që kemi ofruar motorsportin në Kosovë. Dhe gjitha këto të cilat janë mbuluar me komentator profesional, duke munduar që për shumë klientë të ri dhe le të themi ata të cilët janë në moshë të ri dhe rriten me një sport, ja u mësojmë atë sport dhe t'i bëjmë ata ta duan atë, dhe kështu
të lidhemi, si që thash, ta kryon një besnik shmëri mes kompanis dhe klientit, dhe të gjitha këto kanë rezultuar pozitivisht, dhe shumë pak klient, le temi, kanë dëshirë ta lënë kujtesën. Dhe tani, kur kemi, le temi, ashtu, të gjitha mundësit për t'i parë në aspektin e sportit në një vend, pa tjetër që do t'a zgjedhin receiverin apo televizionin e kujtesës. Ndërka që përveç ofertave të sportit, ka dhe oferta të tjera, familjare, pako të tjera, mundësh me i përmend pak? Pa tjetër, ka, është ajo pakoja bazë me kanalit kosovare dhe gjërat të tjera, e ke pakon familjare që është gjithashtu me kanale familjare, kanale për fëmi, pakon premium pro, pako familjare pro e cila përfshin një numër të madh të kanaleve të sportit dhe pako premium pro e cila është një nga pakot të thotë më cilësore dhe pakoja full që e përmenda më herët, thotë se cili klient varësisht çfarë don mund shkoj të zyret e kompanisë dhe të bëj kontratën varësisht se çfarë i pëlqen atij diçka për të parë në televizionin e vet. Po them edhe një herë, unë jam një fëmijë cilë është rritur me sportin. Para luftës kemi përdor satelitin, nuk e dija e din, disa njerëz dhe për të parë një ndeshje sportive ka qenë një filozofi në vete. Sfidë në vete, do thotë për të gjetur frekuencat, për të parë ato të cilat janë free to air. Dhe kur e kujtoj sot që klientët kanë mundësi të qasen në të gjitha ligat sportive të mundshme dhe t'i kenë shumicën e ndeshjeve, 95% të ndeshjeve për se cilin ligë të cilin dhe themi ne e transmitojmë është diçka e mrekullueshme, dhe pastaj pamja është e mirë, nuk të prishet, dhe thotë nuk ke pengesa. Dhe nëse ke pengesa, vinë të regulojnë për një kohë shumë të shkurt, janë këto gjëra që nga njëre them, evoluimi shoqërisë tonë me të vërtet, kam britur duke kontribuar kompanitë si kujtesa, në to pasi për një fëmi si kurën që është sportdashësi i madhë, pasionant i madhë, i sportit për të pasur qasje, po thuaj se nëse cilin ligë të cilin unë e dua, tasho është diçka me të vërtetë e arzakonshme dhe me besoni që çmimet janë shumë korrekt dhe shumë të lira krahasuar, le të themi, me vende tjera të cilat nëse duan të kenë pako të tilla paguajnë mbi 50 apo 60 euro, ndërkohë te ne pako janë full është 29 euro e gjysmë. Që më besoni është shumë e lirë për në krahasim me çfarë paguajnë, le të themi, qytetarët e tjerë. Tani cilësia të jetuarit varet shumë nga ato se çfarë shën në televizionin tënd, ti kesh ato për të paguar në një çmim aq korrekt, më besoni është diçka e jashtëzakonshme. Jo, Arber, je edhe komentues e sportit në kujtesa, kështu që kemi në ndeshje këto ditë që mundën me përsjell. Pa tjetër, shumë shpejt po vim finalet e play-offit të basketbolit kosovar, një skuadër si Trepça, se ja ka dominuar, është duke pritur një nga gjysmë finalistët Pejën, apo Golden Eagle Yulin. Peja është kampion aktual, andaj do donë të Trepça të atakon Pejën, që t'ja këthem borgjin pasi sezonin e kaluar. Peja në poshti po vinë finalet e NBA, gjithashtu po vinë finalet e Euroligës, dhe kuptohet janë gjysmë finalet e dyta të Champions Ligës, të cilat pritën të luen në mesjavën e ardhshme, dhe për të mësuar finalja Champions Ligës, Europa Ligës, pastaj shumë shpejt do të konfirmohet edhe kampioni në La Liga Real Madridi, që është shumë pranë të edhe matematikisht ta siguroj titullin kampion, e ke Parisin që gjithashtu pritet matematikisht ta siguroj titullin kampion në Liga, për mos t'i mbetur bërgjë pritet vendoset edhe titulli kampion në Superligën e Kosovës në futbol, shumë shpejt brenda 3 apo 4 gjirove do të mire të vërgjë gjithashtu, dhe pastaj tër finalet fundi majit dhe fillimi qershorit, shumë shpejt për vjen edhe kampionati evropian, ku e kemi Shqipërinë aty. Dhe thënë ngjarjet sportive nuk kanë të ndalur, ne sporti punojmë bajram, vitri, gjdo fest në ndryshme kur të tjerët përshojnë, jemi duke komentuar aty, duke, le themi ashtu, i bërt knaqen familjet të cilat mbledhen pran aty. Nga njëre nuk qmohemi mjaftushëm, nga njëre qmohemi shumë, respektohemi ku, edhe nuk do të duhe ndështë ata këzonim një respekt të tilë, mirë po, jemi shumë të knaqër që një pun ka shfisnike mund të abëjmë, dhe të përpunojmë liga ka cilësore është diçka e jashtëzakonshme personalisht për mua, si u theci redaksist në kësport, dhe të jem edhe komentator, por edhe për komentatorët e kujtesës të cilët me pasion i qasen një ndeshje të mundshme, së fundmi kanë qasje të shojnë edhe këto fajtat e MMA UFC, si cila është një nga garat më në ngritje në botë, dhe thëtë janë ato rahjet brutale në kafazë,
që nga njëherë për mua janë të tepërta, por që janë shumë të shikueshme, dhe që për kundër që janë pas mesnatës, shikueshme dhe jashtë e jashtë zakonshme. Dhe së fundi është duke i komentuar një kolegu i Nagon Radonici, që është fans gjithashtu i madhë dhe UFC-së, dhe thëtë, egzistojnë aqë shumë evente sportive, në cilat mund t'i kjenë qasje shumë të letë, të thot, vetëm e ndryshon kanalin edhe e kje live. Madje me një komentator shqiptar, ne nuk kishim as komentator shqiptar, para luftës, u deshte të mësonim italishtën, anglishtën, për të kuptuar se çfarë po ngjan në ato eventet sportive. Sot shumica e të rinjëve dhe njerëzve sportdashës marrin informatat në shqip, shpejt, pa pasur nevojë të lodhen, të ulëmtojnë vetë, të dinë ato detaje, dhe është diçka e jashtëzakonshme. Për shtëri, për thëmë, për një smim aqë korekt që e paguajnë. A shikuset si kam betë gjë tjetër, vëshme ullë para televizorit dhe me ndru kanalet të sportit? Fatë mirësisht, nuk e dija mund t'i thëmë fatë këtësisht nga njerë, sepse do të bëmë për taca, shikojnë për për ditën me shkujt, mirë po duke unisur nga vetja, nuk ka ditë më të mirë se sa mund të shtrihem në, le themi, atë kauqin e shpis, dve këmbën bi këmbë, të marrë disa bërtima nga gruaja që po shikoj shumë futbolin dhe nuk po mire me fëmijët e vegjin, mirë po është një ndjenje jashtë zakonshme, dhe këtë mund t'a bëjnë, po thuaj se tër klientët e kujtesës, duke nisur pa vikendit, nga e mërkurja me ndeshjet e Euroligës dhe duke përfunduar diri të hënën orë 21, ndeshjen e La Ligës të fundit të Gjiros, dhe të është diçka e jashtëzakonshme. Me të vërtetë thamë edhe njëre, duke u nisur nga ajo se çfarë ishim dhe ku jemi, për një sportdashës është, adin, të kesh receiverin në kujtesës me gjitha ato kanale sportive gjeneti, vërtet. Ta quaj ashtë për një sportdashës, po e thajmë edhe njëre. Arber, faleminderit shumë për këtë detajet. Të lutem, ishte knatësia ime dhe ju faleminderoj edhe ju përgëzoj për emisionin që ju po e bëni çdo mëngjes me shumë pasion dhe mund pasi dëgjosh herët, duke u nisur nga vetja, nuk është punë e lehtë. Nuk është, faleminderit shumë. Të lutem.